Falenderojm Allahun xhalla xhelaluhu Zotin e gjithçkaje, Zotin e gjithësisë, krijuesin, furnizuesin. E falenderojm Allahun xhalla xhelaluhu për çdo të mirë që ne përjetojmë këtë jetë. Padyshim e kemi prej tij. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nëse do doni ti numroni mirësitë që ju ka falë Allahu xhalla xhelaluhu, nuk mundet ti numroni ato. O Zot, yn ty të lutemi na fal edhe na mëshiro ti e më i madhi falës. O Zot, yn ty të lutemi na udhëzon rrugën e drejt. Ti e udhëzuesi dhe orientuesi, na ruaj nga çdo e keqe e shejtanit mallkuar dhe nga e keqja e vetveteve tona. Pa dyshim ti e ruajtësi më i mirë. Wallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. E pa dyshim Allahu është më i mirë i ruajtës, ai është mëshiruesi i mëshiruesve. Dëshmojmë se nuk ka Zot tjetër që me drejt meritoj adhurimin. Çdo lloj adhurimi, sa do i madh apo i vogël qoftë ai, çdo gjë që quhet adhurim është vetëm për atë që krijoi qiejt edhe tokën për Allahun xhaleshanuhu. O Zot, yn ty të lutemi, na orienton neve për tek besimi i drejtë dhe na ruaj neve, na jep stabilitet në besimin e drejtë. Kur, o Zot, sa të kemi frymën dhe sa të kemi jetën, mos devijojmë nga kjo fe dhe nga ky besim. Ti mba dyshim je udhëzuesi dhe orientuesi o Allah. Dëshmojmë se i dashur i ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahu xhaleshanuhu. O Zot, dërgoj atij salavatet dhe selamet tona. Amin. Sot me lejen e Allahu xhaleshanuhu desha trajtojmë diçka në lidhje me librin e Zotit, me Kur'anin famlar. Allahu xhaleshanuhu thot: "Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun." Ky është libër, po jo si të gjithë librat e tjerë. Ky është libër i begat, i bereqetshëm, diçka e begat dhe e bereqetshme që vetëm mirë dhe vetëm mirësi ka prej saj. Prandaj juve ndiqeni këtë libër, ndiqeni porositë e tij dhe mundohuni që të jeni devotshëm, thot Allahu xhaleshanu, në mënyrë që juve të mëshiroheni prej të madhit Zot në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Përse duhet ta ndjekim Kur'anin dhe përse është mirësia në ndjekjen e Kuranit? Kush është mëshira që ka në këtë Kuran? Allahu xhaleshanu thot përsëri: "Inna hadhal Kur'an yahdi lillati hiya aqwam." Me të vërtet, ky Kuran, ky libër i madh, ky libër i begat, udhëzon për tek gjëja më e mirë në çdo fushë, në çdo aspekt, në çdo problem, në çdo situatë. Po dëgjesh zgjidhjet e Kurani, dije se duhet të rrish i qetë dhe i sigurt se ke gjetë zgjidhjen më të mirë, sepse ai nuk është prej njerëzve, ai është prej Allahu xhaleshanuhu. Kuran vjen nga fjala lexim, lexoj, pra bashkimi i gërmave dhe i fjalëve, të gjitha bashkë në një fjali ose në një tokë fjalësh për të dhënë një mesazh. Pra është përmbledhja e fjalëve dhe e gërmave për nga ana gjuhësore, por se ky Kur'an nuk përmbledh vetëm fjalët edhe gërmat, ai gjithashtu përmbledh edhe esencën e shpalljeve hyjnore që i madhi Zot gjatë gjithë historisë njerëzimit ju ka drejtuar pra njerëzimit me këto shpallje hyjnore. Gjithë esenca e tyre është në këtë libër, përmbajtja e tyre është në këtë libër, e madje ai përmbledh edhe çdo çështje dhe çdo gjë tjetër. Prandaj thot Allahu xhaleshanuhu në Kuranin famlart: "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana tibyana likulli shay." Ne zbritëm o Muhammed këtë libër, këtë përkujtim të madh, sqarim për çdo gjë. Ndërsa në ajetin tjetër thot: "Ma farratna fil kitabi min shay." Ne kurse si nuk kemi lënë bazdore ose nuk kemi lënë mangut në këtë libër asgjë që ka lidhje, qoftë me dynjan, qoftë me ahiretin. Është shumë e lehtë të thuash që Kurani është gjithçka që është midis dy kopertinave të tij, pra e para dhe e fundit. Pra gjithçka që ndodhet midis fjalës Elhamdulillahi Rabbil Alamin, falënderimi i takon Allahut Zotit botrave, që është ajeti i parë me të cilin çelët Kurani famlar, dhe midis ajetit fundit Minel Jinneti Wan Nas, pra tek surja Nas, që është surja e fundit e Kuranit. Porse në të vërtetë këto ajete dhe këto versete, gjithë këto faqe dhe këto fjalë që janë shkruar dhe janë shënuar në këtë libër të madh, çfarë përmbajnë ato? Çfarë mesazhesh japin ato prej Allahut xhaleshanuhu?
Çfar janë ato në të vërtet, pra esenca e tyre, kuptimi I tyre? Ato janë fjala e Zotit që ju shpall Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, paqja e Zotit qof me të. Dhe leximi I çdo gërme ndryshe nga çdo libër tjetër në sipërfaqen e rruzullit. Leximi I çdo gërme prej këtij libri është adhurim, konsiderohet adhurim vepër që e vlerëson shumë Allahu xhaleshanu. Për çdo gërm shpërblehesh dhe jetë shpërblime, po të lexosh në librin e Allahu xhaleshanu. Ndërsa në librat e tjerë në asnjë libër nuk është ky shpërblim edhe nuk është kjo vlerë e madhe. Kurani është libër I veçantë, është libër vlera dhe pesha e cilit është shumë e madhe ndryshe nga çdo libër tjetër. Do të gjesh që Allahu xhaleshanu për të treguar vlerën e këtij libri, atë e quajti dhe e cilsoi me shumë emra dhe me shumë cilësi, duke dashur të treguar që pozita e tij është shumë e lartë dhe përfshirja ose përmbledhja ose përmbajtja e tij është me të vërtetë shumë e madhe. Ai quhet El Kur'an, pra libër. Kurani, a I quhet el kitab, libri I veçantë ose libri I shenjtë, a I quhet el furkan, ndarësi I të vërtetës nga e pavërteta, nëse je në dyshim se ku është e vërteta ose e pavërteta, në Kur'an do t'a gjesh pra ndarjen qartazi nga e vërteta pra dhe nga e pavërteta, e dhikër, a I është përkujtimi, e tenzil, është shpalje, nur, është dritë, huda, është udhëzim, është shifa, shërim për shpirtin edhe zemrën dhe trupin, është rahmetun, pra është mëshirë, ai është me uidhatun, është këshill, ai është mubarakun, është I begat, ai është mubin, është I qartë, ai është bushra për gëzim, ai është aziz, pra me pesh, ai është me xhid I shenjtë, gjithashtu ai është beshir wa nadhir, është për gëzues dhe është qortues, për njerëzit edhe ka edhe shumë e shumë emra dhe cilësi tjera, për cilat Allahu Gjeleshanu na ke treguar ne pra se me këto emra quhet ky libër I madh. A do të gjeni juve në sipërfaqen e tokës një libër që të ketë kaq shumë vlera dhe kaq shumë emra përveç Kur'anit famlar cilin e zbriti I madh I Zot Allahu Gjele Gjelaluhu. Kur je duke lexuar Kur'an duhet kesh parasysh se nuk po lexon çdo libër tjetër, por se ti po lexon një fjalë të madhe, ti po lexon një libër të madh, ti po lexon një libër të madh, ti po lexon një libër me peshë të veçantë, po dëgjon fjalën e Allahut xhelle xhelaluhu, po dëgjon fjalën e Zotit që ta zbriti ty dhe ta zbriti çdo njeriu tjetër. Prandaj profeti, paqja e Zotit qof me të qartë as je thot, men erade en yetekelleme me Allahi falyaqra al-Quran, ai I cili dëshiron të flasë me Zotin e ti, të komunikoj me Allahun Gjelle Gjelalu drejt për zdrejti, atëherë le të lexoj Kur'an, sepse pikrisht në këtë libër është lidhja ose është pika e takimit midis njeriut edhe midis Zotit ti pra në komunikim, në komunikon njerëzorja me hyjnorën, me Allahun Gjelle Gjelaluhu. Nga gjërat e mrekullueshme të këti libri, kaq të madh pra, kaq të begat, është sa I është I njëjtë, është I pandryshuar, është I freskët si ditën që e zbriti Allahu Xhelle Xhelaluhu. Prandaj duhet gëzohesh edhe duhet kënaqesh, edhe duhet ndihesh I mrekulluar sepse ti po lexon pikërisht atë Kur'an që Allahu Xhelle Xhelaluhu ja zbriti Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, si ditën që ja zbriti, ashtu edhe sot mbas 1435 vjetësh. E ti duhet jesh I qetë sa I cili e mori përsipër që ta ruaj saktësinë edhe originalitetin, edhe burimin e këti libri, është vet a I që e zbritja Allahu Gjelleshanuhu, inna nahnu në zëllë në dhikra, wa inna lehu le hafidhun, ne e zbritëm Kur'anin, këtë përkujtim të madhë, dhe ne kemi marë për si për që ta ruajmë atë, kushdo qof me dashja për pa dashja, nuk mundet që ta ndryshoj qoftë edhe një germ të. Prandaj do të gjesh që për shekuj me radhë pra që nga koha që ka zbrit Kurani, me gjithë se ka pas njerëz që kanë qenë armiqtë të këti librit madhë, me gjithë se ka pas njerëz të cilët kanë dash që të fejnë dorë si që kanë vëndorë dhe në shpaljet e tjera hynora dhe I kanë ndryshu, do të shovësh që Kurani është po ai që ka qenë merë dhe krasoj me librat e parë që kanë zbritë sërua në për muzeume, është po I njëti ka dash Zoti Gjelle Gjelalu o Zotë, ty të takon falënderimi dhe ty të qofshin falë. Po si filloj shpallja hynore, si filloj zbritja dhe kumtimi I këti librit malë, tregona ishja paqa, tregona ishja Zoti qofti knaqër me të dhe thotë,
në periudhën e parë që i vjen profetit alayhi salatu wassalam shpallja, pak përpara se t'i vinte shpallja, profeti alayhi salatu wassalam filloi thot ju hap ëndra e mirë, ju çel ëndra e mirë. Shikonte ëndra të cilat i vinin pra në formë lajmesh ose i vinin në formë informatash dhe profecish. Dhe ato realizoheshin, thot Aisha radiallahu anha, Zoti qoftë i kënaqur me të, ashtu si edhe agimi të qarta, pra ashtu si edhe agimi kur del në mëngjes. Në këtë periudhë profetit, paqja e Zotit qoftë me të, me udhëzim dhe orientim prej Allahu xhelleshanhu, fillon t'i pëlqejë vetmia. E shkonte në vetmi edhe u veçonte nga gjithë njerëzit e tjerë, nga njerëzit të cilët ishin pra në punë, në prekupim edhe në hallet e dynjas. Pra a i veqoj dhe shkonte në shpelën Hira, donte disa ditë qëndronte vetëm, meditonte, adhuronte Zotin, madhuronte Allahun xheleshanu me aq dieni sa kishte pra. Ka një Zot ky univers, ai Zot meriton madhërimin dhe meriton falënderimin. E profeti alayhi salatu wasalam veqoj vetëm me Zotin e tij e meditonte në krijimin e qiellit dhe tokës dhe përmendte dhe përkujtonte të madhin Zot me të vërtet pra me lavdrime dhe madhërime. Në momentin që qëndronte i vetëm, i vjen engjëlli Xhibril, engjëlli i shpalljeve, kryeengjëlli i madh që përcjell mesazhet hyjnore nga Allahu xhalla xhelaluhu për tek njerëzimi, dhe fillon që ta shtrëngoj, pra i afrohet dhe shtrëngon në krahror me një forcë të madhe, me një trysni të madhe. Pastaj i thot lexo. Largohet engjëlli dhe e përsërit tre herë këtë gjë duke i thonë lexo. Duke i thënë pra fjalën lexo. Duke i thënë fjalën e parë që zbriti nga Kurani famlart lexo. E duke e shtrëngun krahrorin e tij profeti alayhi salatu wassalam i thotë unë nuk di të lexoj, se nuk ka ditë shkrim edhe këndim Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Atëherë i thotë lexo thot me emrin e Zotit tënd i cili krijoi. Ajeti i parë që zbriti mbi të gjithë njerëzimin nga Kurani famlart. Ajeti i parë që zbriti direkt prej Allahu xhelle xhelaluhu për njerëzimin, momenti i parë që erdhi pra ky libër i madh në kontakt me njerëzoren. Prandaj do të shikosh se që në momentin kur engjëlli Xhibril e shtrëngon pra me trysni profetin alayhi salatu wassalam, do t'i japi mesazhin se kjo që po t'i jep ty Allahu xhelleshanu nuk është fjalë si gjithë fjalët e tjera. Se kjo që po t'i jep ty i madhi Zot nuk është libër si gjithë librat e tjerë. Kjo është diçka që ka një peshë të madhe siç thotë në Kur'anin famlart, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Neve ty o Muhammed do të t'japim, do të t'zbresim pra një thënje të rëndë, një fjalë të rëndë me peshë të madhe. Ai i cili ka mendu se në këtë fe do të heci duke u tall, se në këtë fe do të heci duke loz, se në këtë fe do të heci duke mos e morë seriozisht, le ta dini pra se ai nuk është prej muslimanëve të mirë dhe ai nuk është i gatshëm që të mbarti mesazhin hyjnor të kësaj feje të madhe. Prandaj i vjen fjala e parë e cila mbetet për të gjithë njerëzimin, lexo, mëso, kupto, bindu, por se bindja duhet vi me arsye. Kjo është fjala e parë dhe ne jemi krenar që feja jonë e madhe fillon me fjalën lexo. Feja jonë e madhe fillon me fjalën e mësimit. Prandaj do të shofësh që Allahu xhelle xhelaluhu njerëzit e dijshëm i ka ngrit shumë në piedestal dhe i ka dhënë një rëndësi edhe një vlerë edhe një pozitë shumë të madhe. Dija vëllezër të nderuar, mësimi vëllezër të nderuar, ku jemi neve me dijen, qëllimi i kësaj sure e thot iqra, lexo, dhe fundi i saj thot wasjud waqtarib, dhe ti bëj sejdë për Allahun dhe afrohu tek i madhi Zot, sikur me dashmë thon Zoti që mbaz leximit, në bazë të mësimit, ti duhet kuptosh dhe bindja pra ty duke ardhur nga dituria e madhe të çon në fundin kush dorëzimin ndaj Allahu xhelleshanu. Neve nuk kemi nevojë për besimtar të cilët bindën qorrazi pa e kuptuar madhështinë dhe pa e kuptuar atë që po bëjnë, edhe atë të cilën pra e bëjnë ta bëjnë me gjithë shpirt edhe me gjithë zemër, e cila buron nga një botë kuptim, edhe e cila buron nga një dije.
ose buron nga një mësim I fejes pra, me gjithë shpirt edhe me gjithë zemër. Nuk jemi neve që feja të bëhet tradit me kuptimin që hëse këshu nga kanë thonë neve të parë tonë edhe këshu duhet me bo. Për çfarë kanë thonë parë tonë, për çfarë urdhëron Allahu Xheleshanu këtë gjë, çfarë don Zoti prej nesh, e duhet me ditë që dija e parë që ka muslimani obligim që të mësoj, është madhërimi Allahu Xheleshanu, është njësimi I Zotit, është që Zoti është një edhe një I vetëm dhe asë kush tjetër nuk është I njëtë dhe I barabartë me të, është që të mësosh prej festate, aqë sa të të shërbej ty që të madhërosh këtë Allah që të ka falë gjithçka ty edhe të ka dhonë çdo mirësi, kjo është dija kryesore që duhet të mësoj gjithë se cili prej nesh, e duhet të mësoj edhe fëmijëve dhe të afërmve ti. Por se islami të nderuar vlezër dhe motra nuk në ndalon neve nga dijet e tjera, madje neve në nxit që edhe dijet e tjera që janë të dobishme edhe që janë të domosdoshme për njerëzimin, që rregullojnë edhe stabilizojnë edhe zbukurojnë jetën e njerëzit, pa dyshim që edhe për to ka nxit feja islame, që neve duhet të mësojmë edhe ne duhet arsimohemi shumë. Madje unë gjej momentin që t'i bëj apel të gjithë prindërve për fëmijët e tyre, madje të gjithë studentëve që janë prezente dhe ato që nuk janë prezente dhe nxënësve musliman, që neve duhet të jemi shembull nëpër institucionet e arsimit. Ne duhet të mësojmë, nëse të tjerët mësojnë, ne duhet të mësojmë më shumë. Sepse feja jon ka fillu me fjallën ledzo. E jo t'i esh musliman edhe nuk di me ledzu. E jo t'i esh musliman se ke ndorë vla I mere librin edhe mësoje. A ka mundësi që dalim me rezultatet mira? Do të shofësh mësu habit. Do të shofësh që dietarët e mdhenjë të islamit, Ibnul Qayyim el Gjauzije, sheku I më par, Imam Ebu Nuaym el Esbahani, Imam Dhehebiu, Imam Sujuti, të gjithë të dietarë përveç dijeve fetare që ato I kushtun një rëndësi shumë të madhe dhe u thelluan dhe morën pra bagazhin më të madhë të mundshëm që I mundsoj Allahu Xheleshanuhu, e ne sot I respektojmë dhe bim në rahmet për shpirtrat e tyre, ato nuk kanë qenë vetëm thjesht dietarë të fesë, po do të shofësh se ato kanë bërë libra për mjekësinë, do të shofësh që shumë prej tyre, edhe këto që nuk I përmendëm neve, kanë qenë shumë të aftë edhe në matematikë, po kanë qenë shumë të aftë edhe në dijen e inxhinierisë dhe të ndërtimit, po kanë qenë shumë të aftë gjithashtu edhe në shkencat sociale, po kanë qenë shumë të aftë pra në çdo lloj diturie dhe çdo lloj shkence që është e domosdoshme dhe është e nevojshme për ta bërë jetën më të mirë, edhe më të bukur edhe më të begat, sepse ky është Islami dhe kjo është feja jonë. Prandaj unë po ju them, e kemi amanet neve prej Allahut Xheleshanuhu që neve të kemi mundësi sa më shumë të mësojmë edhe prej fesë tonë, por edhe prej dijeve të tjera, prej dijeve të dynjas, pra të jemi të tillë që neve të jemi shembull në shkollë, të jemi shembull në arsim, të jemi shembull në për ato universitete ku na shkel këmba, sepse vllai im, duke qenë shembull, duke mësuar, duke u bën njëri I aftë në jetë, do të kesh mundësi që t'i ftosh edhe më tepër njerëzit në fe dhe të bëhesh shembull I mirë I kësaj feje të bukur, edhe të paqshme, edhe kësaj feje pra të mrekullueshme. Do kesh mundësi që t'i flasësh njerëzve me gjuhën e fesë, po edhe me gjuhën e shkencës edhe dijes. Do kesh mundësi që të zesh një pozicion që ti të kesh influencë edhe të ndikosh edhe tek njerëzit e tjerë, se ky është Islami që ti të jesh I dobishëm, që ti të jesh njëri pra që ti sjellësh vetëm hajër edhe vetëm mirësi. Muslimani është I tillë që kudo që ta hedhë Allahu Xheleshanu, ai vetëm rrezaton mirësi për komunitetin edhe për gjithë njerëzit që ka për rreth. Prandaj un po ju them, edhe ju a them jo thjesht kalim thi, po do ju a kujtoj prap me lejen e Allahu Xheleshanu, se ky është mesazhi që përhapet nga xhamia tona në fundin e këtij semestri. Me lejen e Allahu Xheleshanu, kushdo nxënës ose kushdo student këtu në xhamin ton, i cili na vjen neve me diplomë ose me dëftesë dhe ka dalë shkëlqyshe me nota 10, ka shpërblim me lejen e Allahu Xheleshanu, ja po e themi haptas, ka shpërblim, një shpërblim stimulues nga xhamia jon. Ku janë ata cilët mësojnë, ku janë ata cilët studiojnë, ku janë ata cilët janë të dalluar pra në të gjitha shkencat edhe në të gjitha fushat edhe janë besimtarë edhe musliman të mirë. Për të tillët Islami ka shumë nevojë edhe feja jon pra neve na nxit që kështu duhet me qenë. Vëllezër të nderuar, ky është ajeti I parë I këtij libri të madh dhe të mrekullueshëm. Ndërsa ajeti I fundit I tij kush është? Ajeti I fundit I tij është wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Të fillosh me lexim që të mësosh për jetën se jeta është mësim, që të mësosh edhe ti jesh I aftë dhe I dobishëm në jetë.
Ndërsa kjo shpallje hyjnore mbyllet me një ajet madh dhe juve friksojuni ditës që do ktheheni për tek Allahu xhaleshanuhu. E çdo kush prej jush atë që ka punu, atë që ka vepru, atë që ka fituar këtë jetë, do ta shohë se do të bëj llogari dhe hesab para Allahu xhaleshanuhu. Nëse mirë, do të shpërblehet mirë pafundësisht edhe përjetësisht prej Allahu xhaleshanuhu. E nëse keq, atëhere nuk do të marri vetëm sa atë që ka vepru. Zotin na falt edhe Zotin na mëshiroft. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kan pastan përpara një fjalë të urt, e cila thot: yef'alu al-jahilu bi nafsihi ma la yef'alu al-aduwwu bihi. Ignoranti ose i padijshmi bën me vetveten e tij atë që as armiku nuk ja bën dot atij. Pra mund ta çoj veten në shkatrim edhe mund ta çoj veten në devijim edhe mund ta çoj veten në humbje, ashtu siç edhe armiku nuk mund ta degdisë atë. Dija është e nevojshme sepse adhurimi duhet me dije, feja duhet me dije. Adhurimi që bëhet pa dije, vëllezër të nderuar, është adhurim, nuk është adhurimi që kërkohet prej nesh, pra është adhurim kot. Atëherë unë desha të ndalem pak sepse neve kemi hyrë në ditë të mëdhaja. Janë ditët e begata që i ka përmendur Allahu Xhelle Xhelaluhu. Janë 10 ditë që i pari i Dhulhijhes, i këti muaj të begat, që është edhe muaj i haxhit, i këti rituali kaq të madhë, që është edhe shtylle e islamit. Besimtarët shkojnë në haxh edhe veshin në robat e ihramit, edhe gjvishen nga petku i dynjas, si kur imitojnë ata të vdekurit që dalin për para Allahu Xheleshanu me dy roba që fini, me mënyrë, do më thonë, me qëllim, ose me kuptimin që të zhvishen edhe nga mëkatet edhe nga të këqijat, të kthehen këtë jetë nëse i ka shkrujt Allahu Xhelle Xhelaluhu pra jetë prapë me u kthy në përvendet e tyre, e të kthehen të lam nga të gjithë mëkatet edhe të pastru me lejnë Allahu Xheleshanuhu. Në këto 10 ditë, për ata cilët kanë pas mundësi me krye haxhin, haxhi është nga veprat më të mira dhe më të pëlqyera. Ndërsa ata cilët nuk kanë pas mundësi me krye haxhin, që janë si puna jonë, që janë si ne, atëherë për këto 10 ditë profeti paqja e Zotit qof me të thot: ma min ayamin al-amalu salihu khairun wa ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayam. Pra nuk ka ditë në të cilat vepra e mirë, çdo gjë që është vepër e mirë, leximi i Kur'anit, përmendja e Allahut, namazet nafile, agjërimet nafile, gjithçka që është vepër e mirë ose ndihmesa për tjerët, sadakaja, gjithçka që quhet vepër e mirë dhe hyn pra tek gjërat që i pëlqen Allahu xhaleshanu, nuk ka moment që të jenë më të dashura dhe më të pëlqyera tek i Madhi Zot sesa ky moment, pra sesa këto 10 ditë. Ne sot jemi në ditën e dytë pra të muajit Dhulhijhe me kalendarin hënor. E vëllezër nderuar, në këto ditë neve jemi të nxitur që të shtojmë veprat e mira sa të kemi mundësi. Edhe gjatë kohës që hecim edhe për shkojmë në punët tona me kry ato nevojat tona, neve duhet përmendim Allahun xhaleshanuhu. Neve duhet që të ftojmë edhe të tjerët. Neve duhet që të nxisim edhe njerëzit e afërt që të jenë të afërt me Allahun xhaleshanuhu këto ditë. Madje në këto ditë ka edhe një ditë madhe që është dita e Arafatit, që i takon që të jetë xhuman e ardhshme, 9 Dhulhijhe. Pra në xhuman e ardhshme profeti paqja e Zotit qof me të thot: ai i cili agjëron ditën e Arafatit, i falen mëkatet një viti përpara dhe një viti më pas. Imagjinoni se çfarë oferte e mirë dhe çfarë oferte e bukur hyjnore. Allahu xhaleshanu nuk ka nevojë për na. Ne kemi nevojë për faljen e Allahu xhaleshanu. Allahu xhelle xhelaluhu, kurse si o Zot, mos ta keq kuptoj njëri dhe mos t'i shkojnë mend dikujt që mund ketë mendjen e dobët, se Allahu xheleshanu ka nevojë të na falë neve. Ne kemi nevojë që të falemi prej Allahu xheleshanu. Por se kjo është mirësia, kjo është begatia, kjo është mëshira e të madhit Zot që derë mbi ne. Bëje diçka o robi im, bëje një agjërim të vogël, pra i cili është disa orë mos të hash edhe mos të pish. E për çfarë? Se Allahu xheleshanu don që të fali ty. Në ditën e Arafatit, aq e madhe është mirësia e Allahut xheleshanu, saqë nuk ka ditë, nuk ka ditë të vitit që shejtani të jetë më i mërzitur se sa në këtë ditë. Pse vallë, pse mendoni juve?
A e din juve metodën sataneske, metodën shejtaneske, metodën e iblisit, me që ka hik vet edhe ka deviju edhe është vulos për në xhehenem. A i nuk do që edhe neve të bëjmë hajër. A i nuk do që edhe neve të jemi njerës të mirë. A i nuk do që edhe neve të jemi njerës që besojmë Allah unë gjeleshanu. Dhe ju ka betu Zotit, o Zot unë shkova në humbje, po do t'i marrë të gjithë sa të mundë me vete. Pra nëse unë jam i shkatrum dhe i dështum për vete, do t'a bëj edhe tjetrin që mos tjetë pra i sukseshëm, që edhe a i dështoj edhe t'a prish edhe atë t'a marrë me vete. E në ditën e Arafatit, aq e madhe është falja e Allahut xhaleshanuhu, sa që iblisi dëshpërohet, se ka njerëz cilët i ka çunë mëkat gjatë gjithë vitit, e Allahu xhaleshanuhu i përfshin këto njerëz në saj të zemrës edhe të shpirtit edhe të përgjërimit edhe të lutjeve të kësaj dite, i përfshin mëshirën e vet, i fale mundi iblisit i shkon dëmpra, e nuk ka ditë që ai të mërzitet më shumë ti se sa në ditën e Arafatit. Ndërsa ditën e shtun është dita e Kurban Bajramit, çdo besimtar është i nxitur dhe është i lutur që të bëj kurban ata që kanë mundësi me bëj kurban, sepse ky është adhurim, siç thot Allahu xhaleshanu, nuk do të arrisi gjaku i kurbanit tek Allahu xhaleshanu, por se devotshmëria nëpërmjet këtij adhurimi, madhrimi i Allahu xhaleshanu që ti ke në zemër, një bindje që po bën ndaj Zotit, një ritual që kërkohet pra ti e bën për hatër të Allahu xhaleshanu dhe që është ditë gëzimi, kjo vlerësohet shumë tek i madhi Zot. Kështu që kush ka mundësi me e bëj kurbanin, le ta bëj kurbanin me lejen e Allahut xhelle xhelaluhu. Elus Allahun xhelleshanu që këto ditë begata neve na bëj për atyre cilët e shtojnë mirësinë. Elus të madhin Zot që neve të na lidhi më fort me librin e Allahut xhelleshanu. Elus Zotin xhelle xhelaluhu që neve të na mundsoj vepra mira në këtë jetë dhe faljen në botën tjetër dhe mëshirë. Elus Allahun xhelle xhelaluhu që neve të na gjejë edhe ky Bajram të gëzuar dhe të na gjejë edhe neve pra me mirësi edhe me falje plot prej Allahut xhelleshanu. O Zot, na lecon neve dhe lecoja çdo muslimani anë kënd botës kudo qoftë që kjo ditë Bajrami e madhe të gjejë të gëzuar gjithë besimtarët musliman. Amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. Zoti ju shpërbleft dhe Zoti ju nderoft. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.